Flet Valentina Bunjaku, jap se votova kundër shkarkimit të Vjosa Osmanit. Pas shkarkimit të Vjosa Osmanit nga pozitat brenda LDK-s, ka pasur reagime nga më të ndryshme, derisa është bërë ditur se kush ka votuar e kush pro largimit të Osmanit nga pozitat që ajo mbante brenda partisë së saj. Osmani ishte pjesë e antarësisë kryesisë LDK-s dhe nën kryetare e saj. Megjithatë, Këshilli i Përgjithshëm i LDK-s vendosi të shkarkojë Osmanin nga këto pozita. Disa nga antarët e Këshillit të Përgjithshëm të LDK-s që votuan kundër shkarkimit të Vjosa Osmanit nga pozitat e saj në LDK janë Valentina Bunjaku, Anton Quni, Haxhi Avdyli, Ardian Shala, Avdi Pireva, Lumir Abdixhiku, Xhafer Tahiri. Në lidhje me shkarkimin e Vjosa Osmani dhe veprimin që ajo bëri duke votuar kundër shkarkimit të bashk partijakes deputeti e LDK-s Valentina Bunjaku ka thënë se Vjosa e ka ndihmuar LDK-n me popularitetin e saj te qytetarët, jo vetëm te qytetarët që e simpatizojnë LDK-n, por dhe të partive të tjera. Unë votoj jo sepse eriti LDK-ja nuk e një vendimin e shumicës në parti. Mendojnë shumë antarë të LDK-s, por duhet përkujtuar dhe kjo. Edhe Vjosa e ka ndihmuar LDK-n me popularitetin e saj te qytetarët, jo vetëm te qytetarët që e simpatizojnë LDK-n, por dhe te partive të tjera. Vjosa e ka tekaluar edhe elektoratin e LDK-s për simpati, si kryetare e kuvendit. Po e kritikon LDK-n vazhdimisht në të gjitha faza, duke e goditur legitimitetin e vetë qeverisë Hoti. Qeverisë LDK-s duhet të respektojë vendimi shumicës e organeve të LDK-s, kur të merret vendimi dhe kjo pikë edhe mua më ndan me Vjosën, por me Vjosa Osmani na bashkon antithaçizmi i vazhdueshëm, ka thënë Bunjaku. Deputetja e LDK-s më pas ka shpjeguar se është krenare me profesionalizmin e Vjosa Osmanit dhe përgjegjësinë. Jemi krenar me profesionalizmin e saj, përkushtimin dhe përgjegjësinë. Me Vjosën na bashkon vota e qytetarëve, ku mbetet më popularizuar sipas UNDP-s, si asnjë politikane e politikan tjetër në Kosovë. E ka tejkaluar edhe ish-kryeministrin pavarësisht se me partinë e tij na kaloi me votat e mërgatës për një ulse deputeti, ka thënë deputetja e LDK-s.